mëngjesi. Si je, au jove, mëngjes. A mund të bëj një nder këtu te? A kish edhe minimum me 400 lekë se kam shku në punë dhe kam marrë portofolin në shtëpi. Patjetër me. Vërtet, të më ndihmosh për mend? A je këtu për ditë, a mundem me të kthej nesër? Mos sa vret mendjen se si duhet hi. A dalim brenda bus? Dalim. Ta hang klasin e tan. Tash me të pyetun ti pyetje. Pse më ndihmove? Kemi gjithë, jemi njerëz. E nuk mund të harri me jetë këta folin në shtëpi. Të tërit zoti. Unë tash nuk di se me ta thanë. Unë i kam lekt. Unë do t'i kthej prap lekt. Nuk e di, unë faktikisht duhet atë këthy. Mirën, vetëm se ti mbane mirë mu. Në gjë këtu, qarë fëllë ti mojë? Nuk bat fjallë. Unë jam këtu dhe jam të të bëhë video, nuk e di am lejon, nuk e di urdhëra, merëm pos në këthe. Nuk e di am lejon me të bëhë video, sepse unë duhet të me nda një topët nga mirësia që ke pas ti me tjerë. Vetëm kaq, nuk e di am lejon. Patjetër. Trujtë zoti, i shala ishe gjitha ke pas punë, sa koke që punon? Kam 23 vite që punoj me Bustra, edhe 22 vite që punoj në fabrikë të buqë. Para ditë në fabrikë të buqë. Pa bëmë zëtë buqë. Pa Për 23 vite pjek misë, 22 vite në fabrikë të buqë. Një fjallë 6 mund në punoj në të buqë. Edhe me ka u që mirë së shteti me punë. Që të kjesht njëve u shtetërore, nuk u ka futa si erë. Por veç se kur gjejmë vetë, ja, më njërë, jetë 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 për njësë. Pa bëbë, zoti halal, je është këqyri njëri shumë njërë dhe ishala ishte gjitha. Sepse asë i gja nuk janë, por... Një për 400 lekë, po dhe 4000 të më tojshë, po të është masi... Tërë të malë dhe zëtë. Me shku këtë punë e vëshemë, sot e harë të i për të folin, e se për të harë në. Të i timavit zot, falim dirit shumë shumë për ti isha dhe ishe të tanë tesin e tesin tjetër e gjitha. E të njëtën pëtë kësi me faqë të njëtën tate dhe familjen tate. Falim dirit shumë shumë.